Inspire Awards 2023 ishte eventi që bëri bashk dy organizatorët, UNICEF dhe Fondacioni Kredins. Në një mbrëmje mjaftë të bukur të organizuar për të vlerësuar rolin dhe kontributin e jashtëzakonshëm të shoqërisë civile dhe gjithë aktivistëve të tjerë, u përzgjodhën katër projekte fituese sipas kategorive, si kreativitet dhe inovacion, partneritet dhe përfshirje, qëndrueshmëria, votimi publikut. Projektet e lërmishme konsistuan në mesazhe themelore që ndihmojnë në qëndrueshmërinë dhe e mirëqenies së fëmijëve. Ata e kam lërsuar me qmime në Inspire Awards 2023 nga UNICEF, sidomos për punën e madhe që ka bërë për një qëndër multifunksionale uh, shtëpia e njërave në Shqipëri. Për fëmijime të drejta të barabarta, UNICEF dhe Fondacion e Kretins, soli edhe njëherë në vëmëndje, punën po e bërë në dërvite nga aktorë të ndryshëm në Shqipëri. Tëftuar në këtë mbrëmje, ishin personalitete nga trupi diplomatik, organizatat të ndryshme, përfajsues të fondacionit dhe bankës kredins, UNICEF, aktivist për të qeverisë shqiptare e të tjerë. It's nice to see you to see you all here. Uh, as we can see the the theme of the evening is is inspiration. Për gjatë mbrëmjes, të ftuarit pa të mundësi të mbështesin direkt në platformën smile.al, e vetmja platformë online për mbledhje fondesh nga publiku për projekte aktuale që përfshin tematikat e kauza mjaft të bukura në fusha që ndihmojnë dhe zhvillojnë komunitetin.